Përshëndetje, mirë Roma dhe mirë se ju gjej shikues të nderuar në emisionin e Konakut. Pra, jemi java e parë pas festës së madhe islame të Ramazan Bajramit. Edhe njëherë urime gjithë kjo festë, besoj se keni kalu mirë dhe ne po vazhdojmë. Pra, emisioni Konakut vazhdon misionin e vetë të prezenton gjithëherë këngën popullore, të dashur miq, sepse mendoj se në Konak gjithëherë shkënduhet dhe këndohet kënga folklorike, por unë hop pasovi baj prezentim në këngës popullore, mendoj se duhet sikur më herët që kënga popullore sa më shumë të këndohet në për këto mediume, sepse do të kisha me thonë edhe ju jeni dëshmitar që viteve të fundit konga popullore ndoshta është ka devion pak a shumë, e kështu që ne po mundohemi që sa do kudo pak timojmë, do më thonë frenat edhe të prezentojmë gjithëherë ajo që është e jona, gjithëherë ajo që është me vlerë e kongës popullore shqiptare. Mirë po, sinonim i konaqeve gjithëherë ka qenë dhe është konga folklorike që gjithëherë ne e prezentojmë edhe për këtë emision, pra java e parë pas festës së Bajramit, po vazhdojmë që të prezentojmë, që të ndojmë kongën folklorike, kështu që besoj se në këtë emision do të ndajnë të knaqur me kongë që do të këndonë, po kuptohet edhe biseda që do të agrëshetojmë këtu në këtë emision. Kështu që të dashur me që konga folklorike do të këndohet sonte me një grup nga rethi i PS që unë do t'i prezentoj tash mysafirët e mi të nderuar. Kështu që këtu i kemi Isof Berisha me Sharki dhe këngëtar i grupit. Mirëse na erdhe. Mirëse u gjeta. Kemi këtu Zeçir Delia me violin. Tu i kemi Zeçirin. Bujar Berisha me Sharki edhe këngëtar. Shaqir Berisha me Çifteli, Bekim Demaj me harmonik dhe Ekrem Caka me def. Mirëse na erdhët. Mirëse u gjetën. Nga rrethi PS, do të kisha më thonë ose nga PA, pak kemi pas musafir. Por, si do të qoftë, në Konak jeni ju hera e parë, jeni një grup që kultivoni gjithër kongën folklorike, këndoni shumë kohë, sonte është momenti që në përmjet e misionit Konakut, e do të shumë e thonë e misioni Konaku do të livdovi pak, se është e misioni i parë medial që plisi vesha komtare prezentohet për mes mediume, e kuptohet edhe vesha komtare gjithëherë në këtë emision, unë si moderator, por edhe gjithëherë shpesherë pjesa dërmuse e misionove është që kërkohet prezentohet edhe vesha komtare. Kështu që edhe ju po më pëlqeni si trup, që thojnë pregishtave të kamës dherin kokë, jeni me oponga, tirqit, brezi, jeleki, këmisha e deri në plistu që të kompletun me veshën komtare. Edhe njëherë, Isof, mirëse na erdhën në Konak. Mirëse u gjeta, i nderuar Fadil. Jemi të privilegjuar që kemi ardhur në Konakun tuaj, në televizionin tuaj, edhe pse kesh i mandër, të ka hmaqme me qenë në emision të juin, mirë po që deshti fati edhe sante jemi këtu. Ashtu është. Dhe është zoti që edhe ju dani të knaqen me ne, por edhe shiqus edhe publikën. Unë jo bona pak me dje shikuzve se njof mirë folklorin, e njof mirë kongën folklorike, edhe jo bona me dje se sonte, me qenë sonë shtë emisioni parë pas festit Bajramit, të më thonë këmë boni projetet mirë që ju tjeni në këtë emision. Por, fillimisht edhe njëherë, du që të falenderoj pronarin e restoranit që gjendim në këtë restoran, që mundësohët të gjirohët kjo emision, antika që gjendet në Prizren, sepse tash Shkupje dhe Prizreni kemi bo një vi të mirë që gjithëherë po bashkëpunohët për mes këti emisioni. Një kohësisht du të falendori mikon tim, shokon tim, Gjadi Gashi, produksioni Gjadi ose production, Gjadi Production, që ndihmon shumë rreth emisionit Konakut, është një dashamir dhe adorus i flakt i folklorit, një menaxhues i flakt i kongës popullore dhe asoj folklorike kuptohet, edhe unë do të kisha me ndërlidh tu edhe ju, Isof mirë është ndërlidh në këtë bisedë, në këtë temë tash, i thonë i pasur, njerëz i thonë i pasur, unë është ai që ka pare, por unë do të kisha me thonë në ryshe, për kundrazi, ata që kanë shumë pare, kemi lidhësu edhe mësojmë regulli shofi në përmediume, janë ma shumë të vetëmum. Edhe më mendoj se ata nuk janë pasur, po janë e kundër ta e pasur. I pasur e që ka miq edhe shok, ajo është i pasur, se kemi pa atë që ka e thash në përmediume, në për, do më tonë, lidhëzojmë shumë, ata që kanë pare edhe shumë pare, biznismen të ndryshme, më bukojmë vetëvrasje, pse janë të vetëmum.
Mi pas miqtë dhe shokë si kështë djenë diri taj moment. Inderuar, falinderit, respekt zdo herë, edhe unë desha ta falinderaj pronarën e këti restoranit bukur, njëkosisht desha ta falinderaj edhe kolegun tonë, producentin e këti emisioni, Gjadi Production, i cili na ka mundësu, thamë ashtu se falë tina ne edhe jemi njoftu me ju, edhe ashtu kemi arën këtë konak, që ka unë i falemderohëm, unë edhe grupi. Për tjerat, jemi këtu. Pa, tërët, mos ngelim borç, tu kemi edhe dy persona prapa kamerave, Skender Thaçi, edhe kuptohet prej shkupit që gjithërë mund shëqëronë, ku shkojon është me mu, Erxhan Xhaferi. Edhe ne i përshëndesim, i falenderojmë. Tash vazhdojmë bisedën e Isuf. Na tregoni pak a shumë për grupin, në përgjithësi ju, por fillimisht thash rrethit PE-s. Po. Konkretisht? Për ma konkretisht, unë jam Isuf Berisha, vinë nga fshati Leshan, komuna e PE-s. Leshani Haxhizekës. Po, Leshani Haxhizekës. Është shumë e vërtet. Aty e kemë edhe kullën e Haxhizekës, që është edhe një ndër kullat më të vjetra në komunën tonë. Për profesionin që ka të thamë, jam në skenë diku që 40 vite, kom pas shumë shëqëri, shumë grupe, kom kalu në për shumë grupe, shumë i ri kom njësë me shku... Shumë i ri ke njësë me shku me grupe, por kur ke fillu me këtu 40 vite? Në tonë shumë moshëm shumë tre, sigurisht. Shumë tre, pej 12 vjetë, unë e jam në përdarsma. Por zhode Sharkin, drej për drejta, unë e qifteli? Po, Sharkin, s'pare, manden qifteli. Pse? Po që? Si sinonim, e kom pas agjen, agje im ka knu, edhe ju ka ra vekda, mirë për edhe babaj, po zanat e thojnë vjedhët. Jo që më kanë mësu ata, po unë e kom vjedhë prej tine. Unë valtar vetë me ju thamë, krejt është haram me vjedhë. Por veç një punë nuk është haram u vjedhë, zanati. Vazhdo. O gja imi ndjerë, Zymer Berisha, ta një iknoj ramet, se nuk vjën edhe një iknoj ramet tash. Po, më duhet të përmendi, e di një rast, kur unë kom të ndu mi amor veglin, a ishte aqë njëri i thukët, që është thëmë, aqë ka pas pasjan që të linë, principiel, po, s'ka guxohë, kush mi a prek veglin eqë. Po, unë qa që më konë bo marak, si i ri, dikun, 7-8 vjesë, edhe një moment a i del dikun, sa ishim zbashku, sa ta jënë konë 5 lazën, edhe hinë në mdhëm tje, edhe jam marë që të linë, edhe 3 herë, me thënë që këmë ro, ka arda, i kam ri. E majnë menë, si sot, ma ka jep një shpull, apo shuplak, si shë thëmë. Flakaresh. Po, flakaresh, si të doni. Edhe, aty ka qenë hera parë që jam ra unë në kontakt me ta. Aty këmë thonë vetë me vete që unë deshët, ja pos deshët, unë këmë e marë këtë zanatë. Edhe pej aty këmë fillu, pej klasës parë fillore, kur isha në shkollën fillore, jam konë qdo herë aktivistë si në ditë shkollës, si në për ndoj koncert. Me qifteli, po. Me qifteli. Për me në agjën, atë kujtohën kongët, cilat kongë ma shumë i këndoj kja agja? Kongët vjetra, kongë epike, lirike, kongët gurbetet, vjetra. Mujnë edhe Halilin e kënoj kja, jo? Agja e ka kënu, po unë nuk e majnë menë shumë, që ai për atë kohë sa ka jetu, unë e kom rri 5 vite, ata mirë po për qëto 5 vite. Po mendoj që kom ditë diçka, se derin 7 vite jem konë kalamasit, po për 7 viteve, derin 12 vite, unë për qatë kohë e majnë menë, mirë kështu, ka qeni njoftu, bile për instrumentin e vetë, ka qeni në atë kohë, flitet ashtu. Në rrethin e PE-s? Po. Edhe prej aty. Për mene, 5 vlazën kanë qenë, apo? Po. A tjerëta kanë këndu? Babi im ka kënu. Me instrument? Po, i ka ra sharkis. Ka kënu me shumë, me një sali qunin, në koni 5, edhe s'po di një zek miftari për mdo këtë, si grupë janë kënë kështu. Sharkit, diqë të lija, si matima.
Në përdas, ma atëherë. Qëka të thamë? Folklorën e kompasion, që nga moshë arinore dhe i komnejt vesnik deri me ditën e solit. Unë komponu edhe në përlokale për para, muzikë shtu, popullore, mirë po, si kur disa, dhe të më falin mështë në keq kuptojnë, diqka që kanë hyjë edhe në zhanrë tjera, unë për veti, mua s'ma ka marrë menja. Jo pëse s'ko mujtë, se zëtënoj edhe ata, po i komnejt shumë besnik, mas 40 vite, tani më këthyjnë në zhanrë tjera, mua s'ma ka marrë menja. Cita tjena të zhanrë tjera? Po tash, i ashtu i quj tjeri që ky ritmi talavat që i shpequjnë, edhe pëse është bo, ndoshta trend tash, Ju e kritikoni? Jo që e kritikoni, jo, nuk e larga, saj muzika në përgjithësi, muzika si muzika është e mirë. Jo, e kam fjallin e kritikoni si talava që ta këndojnë shqiptarët, apo? Unë për veti, po flasë, nuk po flasë për kërkën tjetër, po unë për veti, mua s'ma ka marrë menja me hynë, ato, të kënojsh 40 vite në përhoda shqiptare, edhe të këthejsh në talava mas 40 viteve, apo ka dikush në 70 vite, 20 vite, asi, po unë po flasë gjithë herë për veti. Mua s'ma ka marrë menja, jo që s'ko mujtë me këtu, se mujtë me zvetnu fort mirë edhe atë zhanër, po për mu s'ja ka blitë. Nashta është edhe gabim, po unë i kom nejtë besnik folklorit edhe do i rritë dhe në fund. Para se t'ja krisim tash nej kongë, po? Jo nej bombë, se bombat jenë bërë tash trend, si do mos neve në Macedoni, por para se këndojmë nej kongë, do t'kisha me ndërlidhën këtu tash biseden, kërë e thoa mas 40 viteve, nuk mundsh me ju kyç talavas, por unë mendoj se edhe ata tri që posa kanë filluar me kënu, por edhe dikush që i ka 5 vjet përvojë, 10 vjet edhe përgjithësi që këndojnë, unë mendoj se duhet me ju shmangën këtij zhanri, sepse unë mendoj se në kohën e fundit më mirë është situata se çka qenë në disa viteve jo të larg. Më tonë para 2 viteve, 3 viteve, 5 viteve, kështu me radhë, kur është këndu më shumë, do më tonë kjo konga, kjo zhanër, që nuk është i joni, viteve të fundit, si do mos 2 vitet e fundit, këndej, më ndoj se më pak e shofna për dasma, më pak po praktikohet, më pak po kërkohet nga populli. Ndoshta është rezultati asoj që mediat ndoshta në kone fundit edhe më pak po e prezentojnë këtë kongë, si që më herët. Unë edhe një deshte e mundër lidhë këtu, mos të më keq kuptojnë kolegët, e ndërë unë përgjësi për flasë, jo për këta këtu, po jashtë emisionit tu, nuk jam kundër asë një muzike, mirë po, folklori është baza krejtë muzikës. Ka do që të shkojnë, kanë më këtu jo petë në folklori. Edhe kisha bu apel të tritë, që folklorin mos të anashkallojnë kur. Pse është baza e muzikës edhe s'kem ku shkojmë për kësaj. Ashtu është. Atëre të këndojmë të është ne kongë nga themeli jonë. Ashtu është që da e baza, unë tamë themeli i kongës shqiptare nga folklori jonë. Këndojmë një dy kongë. Po, shkojmë. Thank you.
shën e dinej më.